Edhe çfarë performancë. Po edhe Bendi nuk ka pas kohë shumë e bë prova tu e marr parasysh që është pandemi edhe nuk kemi mundësi, nuk kemi ndonjë vend. Deri mora atë lerja ato. Kur është kënga e mirë, kur është këngëtarja e mirë. Mos rrej tani, ata kanë bërë 6 ditë prova për këtë këngë. Për kokë gocës. Dei kam as gjysore. Këtë skema. Sidomos Faruku kjo akoma para se me lasuti këngën. Kjo e ka ditë këtë këngë. Ja, po dhe pak energji në bas të në kësaj performance, kësha dosht me të lajë edhe ca redrej. Falim derit nuse. Klumë të goja, amel. Po të kishe mundësi të këthe shkohën prapa, qëfar do bëje ndryshe në karirën të ndë? Qëfar do bëje ndryshe? Do të isha më... E vëmë mëndshme ndaj disa bashkëpunimeve shumë interesante që më kanë ardhën për duar dhe nuk i kam kryer. Do doja që atë kohë që unë e kam shpenzuar dhe medituar për artin, të isha hedhur në teren, më për para, se që duaj. Edhe mos me ndosha gjatë, do me thëmë. Kam lënë disa bashkëpunime që do doja shumë që ti kryeja, ti bëja. E di, njeri ka njeri lenë senet asgjo dhe pastaj kur nuk i realizën. Po ndoshta që ashtë, unë e mënej që adin... Kur të është e shkrume një senë, adhe, s'ka qene e shkrume, adhe, unë e që të isha përgjigjë. Shumë mirë, jam, falim derit për Zotit, deri më tani në karjerën time. E, po, ditë shka duhet me thonë, se pastaj bje që mos përgjigjëm. Ju dy jeni shumë persona pozitiv, edhe ti e Neda si një person pozitiv, kësha do është me ditë qësh i merë momentet ose periudat negative tjetës. Qysh i përbalon? Po, për ju dhe vështira në jetë, qysh i te kalon, qysh i përbalon? Momentet. Nuk ka formula se si përjetoj njerëzit, po varet nga halli që t'ka rënë e para, dhe dyta, koha shëron çdo gjë. Është koha e cila, i cili është ilaçi më i mirë për çdo lloj vështirësie në jetë. Pastaj, Zoti na ka dhënë duar, këmbë, kra, zemër, me punu, me jetu, dhe me adal gjitha problemeve pa hequr siklete. Vërtet. Duke i dhënë forcë vetes, kjo është.